Pas ditën e djeshme në sajnë operative të policisë e Shkodrës ka telefonuar një shtetas i cili ka kërkuar ndim pasi peshak të rësires kishte humbur orientimin gjatë levizis në biciklet me shokun e ti në malin Maranaj me njerë pas këti njoftimi dhe të kësaj adresa një sëshmin dhe policisë pas 2 orë shkërkimi në zonë në mbrëmje ata kanë gjetur dy shtetasit 22-21 vjeç në zonë e Domnit dhe i kanë shoqëruar ata derë në qendër të qytetit. Afër banesë atyre, ndërkohë specialistë për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër kanë referuar materialet në prokurori ku ka nisur procedimin e gjendje të lirë për shtetasin 259 vjeç banues në fshatin Bakseri në Shkodër pasi ka kryer punime ndërtimi pa lejen përkatëse në banesën e tij. Gjithashtu specialistë për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare drejtorisë vendore të Policisë Shkodër referuar materialet në prokurori ku nisi procedimin e gjendje të lirë për shtetasin LD 39 vjeç banues në Shkodër pasi në dyqanin në pronësitë së saj në sheshin Prekcali u sekuestruan shishe me pije alkolike të marka ndryshme, paketa me cigare dhe çese me duhan të shuhet kontrabanduara, materialet procedurali kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë, jurisdiksionit përgjithshëm Shkodër për veprimet më të mëdhenjshme.